Edhe aty e kom taku një Amerikan që ka qenë një ushtar aty. Nuk ka qenë lejushme, dhe më thonë mu largu prej ka, nuk i mujtë me shku ku du, është bazë ushtarake. Edhe kësi cili grupe kemi pas ka një ushtar që na ka përci edhe ka full me neve. Unë i kom pas edhe 4 veta tjerë në grup, dhe më thonë 5 persona i nakon. Kur kush nuk falke me ta. Këtë fërqin shqip me vetë me një tjetër, keshin bëshin e gare. Mu dhem kësë të isha, une... Asi, patriotët të thonë ka Amerika nga ka një munjeve, mi përfundu luftën Kosovë dhe këta janë këtu të mshelen se nuk guxeshen me dalë prej kampit. Të isha, muna isha mja ofru që ati njerë një dit pak ma ndryshe për ditë të tjera që i kotë njëta mena kampit, edhe muna isha me folë me dhe pse anglisht e jam e natë kokun katastrofale. Po, muna isha edhe, jo mja pata të regu storyën të jam e tjetës edhe u pat impresionu shumë. Edhe më ndej mas një kohë, kur kom shku mas një 8 muj vjet prapë, më ka thonë që storya jote më ka, nuk më ka lonë rahat, më pi momente që e kom një, edhe kom do me familjen teme, edhe po dojmë të dimu, nuk më thonë, përse shatë që shumë nga dojmë të dimu këta mu ati, tha, me dhe më abo, a kështë pas që e marë në Amerikë, me së ju, edhe me jetu me familjen teme, edhe natë ndimojmë i gjithë, dhe më thonë, financat, për me realizu ti një gjatë tilë, edhe u pa ta shuku, dhe më thonë, në storje si në film, edhe kërkush nuk më kam besu, shë është një jam keshën të ishën, a ka ta bën rafsh, po edhe familja, pak kështë, familja u të të shën, pak së të shën, kush është kë njëri, për qërë, për ku arë kë njëri, që veç, dhe më thonë, për do me ndimu ty për kërkajt, po, për kërkajt, edhe, po une, i besoj isha edhe, faktikisht, e shisha që se anë t'jam konkrete, shkolla, edhe ndodhe, dhe më tonë 2019 në veç eta për Amerikë, ma ndë ju bëjshak të në goodbye, këtë në që s'kanë besu në mu, edhe që më kanë kesh, so.